Qa është? Peshqirë. Peshqira, po, hajde. E qa me bukra, se prap s'kena me pas peshqirë. Je mirë. E ty shko mirë. Aja mirë 2 për mua, pluka me që pa bukë. 2 ca do. Një fokën një të madhë. Po... Faleminderit. Hiç pa mërmendja se të dalim as unë as ty. Mos me dalë di që do u bëj për sot, ma e mend, po t'jem. Do jesh? E di si mendojnë këta u shpirt, ta mendojnë se unë kam emër edhe e di kush jam unë, e kupton? Po. Dhe publiku voton se kush jam unë. Po. Qa kush i ti? Unë ashe jep tu. Qa ke për t'i për shumë sa unë jetë? Po, po. Nuk të llogarisë dhe nuk konsideroj fare. Jashtë ndoshta s'ke pas shansin kur as më takosh. Fare, zero. Mu kjo mbjen i natës dhe këta që përtallin e përqeshë, se i duket vetja... Po, superior, e kupton? Ku e ditë që, nuk e ditë më thënë, sa të heci karriera aty në Eurovision? Ku shkove? Po. Ku shkove ti si personazh publik? Më tregon mu, i thashë unë kam fitu 19 vjeç një jetim show, kupton? Po. Ja po kanë qenë të gjithë budallenjat të ti, nuk mund t'jo ofendosh 24 veta që kanë qenë aty pjesë me mua, kupton? Po, qaje... Qaj sa t'ja lujë. Ashtu thaj? Po, ti s'mund t'jo ofendosh në sa ta as mua. Ose një produksion i tërë, si temi ne këtu janë gjithë budallej. Po nuk ja ktheva përgjigjen, sepse normalisht mosha ti nuk më lejon që unë... Po, aq sa shkove ti karrierën tënde në Eurovision, aq sa me 2 filmat e Enver Hoxhës. Karriera, që më tregon për më karrierë, se s'ta ras fare që më duhet më karriera jote, se kush jeti të zerën shumë zëj. Castro. Castro... Se di, do më thanë, e dim që ke një lidhje. Jo, Castro në thjesht e kam pas opinionist në një reality show tjetër. Dhe prapë kam opinionist. Nuk e lidhje këshu kushuri, gjëra më the tash. Jo, fare, zero. Sigurt? Në rast se do të kisha, e pranoj pa pikë probleme. Unë kam thënë jam reali, kështu 100%. Edhe reali ish akoma më sfiduese do ishte po ta pranoj alat që, po, kam dikë. Nuk e pak derë në Big Basta. E kupton? Moj, e ke apo se ke kushuri? Kaq. Jo. Se kam. Po tipi Castros mu më mek fare. Castros i ik truri sa e shoflet me mu. Se kështu ishte tajre... Jo, ashtu të nxjerr ashin atje, e kupton se nuk është se kënaqet edhe kush e di se si bie, impresionohet nga ty, e kupton, thjesht se si kupton gjërë, se dhe atë ditë në Prime nuk e kuptoj e fare lojën. Ikje truri e përdor vetëm në aspektin e debatit. Jo ikje truri do me thënë, ti u kënaqke kur ikës truri dikujt me ty? Me Castron këtë raport e kemi ndërtu qatër, po me Castron kemi shumë respekt njëri me tjetrin. I kemi këta debatet shumë të forta,
por njëri me tjetrin kemi shumë respekt me Kastron. Do më thënë këtë raport e kemi. Se dhe Kastro, unë ja kuptoj tipin Kastros, e di që ku mund ta ngacmoj edhe ai e din që unë jam me qëllim, edhe prapë në fund ditës na duket, si them, kemi respekt njëri me tjetrin. Po, mirë, në rregull. Kështu e kam njohë Kastron. Opinionist ati, opinionist prapë. Kur e bora vesh e Kastro dhe ashtu, do bëhet shumë interesant. Kastro është shpirt njeriu. Shumë i mirë është Kastro, ekstrem. Kastro është jashtëzakonshëm. Ama deklaratat ati më mekin. Kur merr një herë, merr. Atë ka lezetin e vetaj, kur merr kështu, fiu. Kur nisë me ata universale, apokaliptike, Kastro. E vërtet kjo. Vibrime, frekuenca teknologjike. Nuk e njoh. Se njeh ta më personalisht. Shumë është Kastro. Nuk e njoh personalisht, se si figurë Si figurë e njeh, po, gjithë. Nuk e mohon dot njëri që se njeh. Se mohon dot njëri që se njeh. Kastro është legjend. E ka po atë këngën, Gjinkallës. Po dhe jo Ma vetëm. i di më i dhe, po, bravo, dhe jo vetëm. i di. Sa lidhe, dhe jo vetëm, ato patën. Ja kështu. Kasëm për Kastro. Ishte tekst. Si kujtohet? Pra, po